Po impact raste në Vlorë ku duket se një ngjarje rënd kriminale ishte parashikuar për këtë qytet, por fatmirësisht ajo është parandaluar. Detajet do të na japi në vijim gazetaria e Brieta Maçaj për çfarë bëhet fjalë, kush ishte synimi i saj. E Brieta, përshëndetje, atë cilat janë detajet. Në fakt, një operacion i nisur nga policia e Vlorës qysh mbrëmjen e djeshme, mbas informacioneve të marra në rrugë operative, duket se ka bërë që një ngjarje rëndë kriminale të parandalohet në qytetin e Vlorës, bëhet fjalë për arrestimin e një 23 vjeçari në banesën e të cilit janë gjetur 500 gram eksploziv të montuar në një pajisje telekomand për të shpërthyer në distancë gjatë kontrollit. Në banesën e tij janë gjetur edhe një sër municionesh luftarak sipas policisë së Vlorës. Në fakt ka qenë 23 vjeçari është pjesë e një grupi kriminal i cili ka qenë duke përgatitur pikërisht një ngjarje të rëndë në qytetin e Vlorës, ndërkohë që 23 vjeçari të paktën nga të dhënat që kemi marrë vetëm para pak minutash nga drejtuesit e policisë së Vlorës është duke u marrë në pyetje. Policia është duke parë për të gjetur të gjithë komponentët e grupit kriminal. Deri në këto momente të paktën 2 persona janë në kërkim nga policia e Vlorës, ndërkohë që hetimi është duke vazhduar dhe në vijim priten edhe detajet të tjera lidhur pra me këtë aksion, me këtë operacion të policisë së Vlorës dhe emrat e tjerë të cilët janë të përfshirë në këtë ngjarje. Pa. Mirë, e Brieta, të falenderoj për këtë informacion që përcove nga Vlora për parandalimin e kësaj ngjarje kriminale, ndërkohë që pritet të bëhen publike pas pak ndoshta nga policia vetë detajet dhe kush ishte objektivi i kësaj ngjarje.